E ndërsa pushuesit e fundit po largohen nga plazhet e qytetit bregdetar të Durrësit, vlerat dhe atraksionet e tij turistike po tërheqin vëmendjen e vizitorëve, të apasionuar pas muzeumeve çdo ditë më shumë. Ndryshimi në rritje i mentalitetit për të vizituar dhe atraksione turistike gjatë pushimeve të verës ka bërë që edhe pushuesit shqiptar vetë qytetit të shijojnë dhe muzet, kalat dhe sitet arkeologjike. Amfiteatri i Durrësit, më i madhi dhe i rëndësishmi jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Ballkan, është vizituar nga një numër në rritje vizitorësh. Këtë të shtun, amfiteatri i ndërtuar në fillim të shekullit të dytë para erës sonë, gjatë sundimit të perandorit Trajan, ka pasur mjaft vizitorë, ndërkohë që sipas Ina Ajazit, guid e qendrës muzeore, amfiteatri edhe gjatë muajit gusht ka pasur vizitorë. Faktikisht ky sezon ka qenë shumë i mbarë dhe për amfiteatrin e Durrësit si gjithë monumentet kulturore në Shqipëri. Ka rezultuar rreth 1000 vizitor, kanë qenë vizitor si vendas ashtu dhe të huaj, ato të cilat e kanë vizituar këtë monument. Kaq të rëndësishëm dhe jemi optimist që besojmë se sezonet e tjera do jenë akoma dhe më të mira për amfiteatrin. Ajo shprehet se vizitorët vijnë nga vende të ndryshme, kryesisht Ballkanas. Këtë vit faktikisht dominojnë vizitorët e Ballkanas, kanë qenë më shumë vizitorë Ballkanas, nga Serbia, kemi pasur vizitorë nga Polonia, ato të cilat e kanë vizituar, dhe më pas në shtator, në këtë periudhë, kanë ardhur të disa vizitorë nga Franca, me disa grupe të vogla turistika. Arkitektura romake dhe ndërtimi i tij në qendër të qytetit e bëjnë amfiteatrin mjaft tërheqës në sytë e vizitorëve që largohen mjaft të impresionuar, thot ajo. Impresionohen shumë kur vijnë në amfiteatër, pëlqejnë jashtëzakonisht shumë, për dy arsye, sepse në amfiteatër ato shikojnë dy periudhat, periudhën romake dhe periudhën bizantine, dhe kjo i jep një disfaksion shumë të madh, sidomos pjesa e mozaikut dhe e kapelës poshtë.